Fondacioni Bill Gates konsiderohet më i madhi në botë, kurse si këshiltar në selin e këti fondacioni në Bruxelles është i angazhuar Arben Fetahu me prejardin nga slupçani i rejthit të Kumanovës. Për posti këshiltar në këto fondacion prestigios, Arbeni është i angazhuar edhe në politikë, si një ndër politikanët e rralë që është i angazhuar në tri partitë të ndryshme dhe në tre vendet të ndryshme evropiane. Në Belgjik është në radhët e partijës socialiste, në Kosovë të partija social-demokrate, kurse në Macedoni në aliancën për shqiptarët. Lajmë të ka zhvilluar një intervjis me Arbenin në zyren e ti në Bruxelles, në të cilën fletë si për karjeren e vetë profesionale, po ashtu edhe për angazhimet politike. Unë këtu në Belgjik, faktikisht jam rritë në Belgjik, jetojmë të prej tave në andës, studimet të i kam kry, pas studimet, pas përfundimit masterit, jam këthiu një kohë në Balkan, kam punu në Kosovë 5 vite, kryesisht në zyret kryeministrit Kosovës me UNDP dhe me Komision Evropian, edhe pas një kohë në 2009 nuk theva këtu. Kam punu në malon Parlament Evropian fillimisht si uh, sekretariat i një grupi punu për qështje zhvillimi në nërkomtarë në Parlament Evropian, uh, dhe ka disa vite ta që jam këtë vend puni këtu me Fondacion Bill Gates, ku punoj si këshiltar për qështje Evropian dhe zhvillimin në nërkomtarë, ku kryesisht merëm në për cili edhe mundohemi me ndiku uh, për fundacionin në politika zhvillimore të bashkimit e Europian me një fokus në shëndetsin botërore. Ate kam si portofolio kështë timin uh, dhe punoj në madhën disa bordet dhe të agencive botërore për shëndetsi në Gjenev uh, dhe pastaj kemi edhe madhën një, një komponent programatike ku përkrahim uh, përmes kësa i zyre këtu në Bruxelles edhe punën që bëhatë me programe ndryshme në përbojt, këllësisht në për Afrikë, Azi, Amerikë Latine dhe Evropë Lindore në disa pjesë. Gjatë sa ka punuar në Kosovë, Armeni ka pasur kontakte të vazhdueshme me shumë politikanë në Prishtinë. Pas këthimit në Bruxelles, ka vendosur të angazhot në radhet e Levizes vetvendosja. Në radhet e Aliancës për Shqiptarët është angazhuar pas në gjarëve të 27 prilit. Shqiptarën të të në Belgjik, jam aktivisti Parti Socialiste, belge, frankofone nuk jam angazhu ku të diju në samë, në kam pas mundësi të kandidohen për zjedhe, po kam vendos të përkushtohem në tjetër kundë. Unë si që thash, uh, kam punu disa vite në, në Kosovë në nivel të kjeverisës kjendrore, dhe aty kam kryu lidhjet të cilat vazhdoj të imbaje, edhe edhe mbetë i angazhuar në shto politikisht të ndete në në Balkan, se këtu. Praktikisht në kam qenë kryetar i një dege të lëvizis vëtë vendosje, dhe antarik shqyët përgjëshëm aty, Uh, ku kam punu një kohë një kohë gjatë, uh, pas ndarje së vetë vendosjes kam vazhdu rrugën me partinë social-demokratit Kosovës dhe vazhdoj të punoj ngusht me taktu nga Bruxelli, uh, drejtë për zrejti me, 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 me kryetarin, shpendametin e të tjeret aty në, në parti. Gjithashtu në Macedoni jam edhe aty aktiv me aliansën për Shqiptarët, uh, në ka një vit, një vit e ca që jam aktiv, faktikisht, nga, mund të them, nga prili i vitit kaluar, pak ma intenzivisht pas njarë i vetë 27 prilit, të cilat në revoltunë neve këtu si shqiptarë në, në Belgjikë, me siguri jeni takuar edhe me Zotin me Medali Ametin, do takoheni besoj edhe me deputetin Amet Gjanaj, ne ishim faktikisht ndër personat kërësorët u që organizuam atër protesta, pas në gjarëve të 27 prilit dhe kërkonim para Komisionit Evropian dhe Institucionove të BES uh, fundin e regjimit të, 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 të vëmëros dhe të BDIs. Uh, dhe prej atër unë kam bashdu, më thonë, të, të, të angazhoam me, me partijin, me subjektin politik alianca për shqiptarët, ku mbaj momentalisht uh, rolin e ullhecit të një departamenti për integrim e Evropian. Duke bëllë krazime mes politikës në Balkan dhe në Evropën përëndimore, Arben Fetahu thotë se në Belgjik ka shumë probleme që në gjasojnë plotësish me problemet në Macedoni, por ato të i kalojnë fal mekanizmave demokratike që janë vendosur e që duhet të vendosin edhe të këne. E Belgjikës me situatën në Balkan, përsoj që është shumë pështirë për të bëllë, sepse janë nivele zhvillimi, nivele vedie politike totalisht të ndryshme, edhe pse në disa rafshe Belgjika nështë edhe mund të krahasohet me Maqedoninë sa i përket tensioneve ndër ndër etnike apo raporteve ndër etnike. Ju dini se Belgjika përbëhet prej disa njësive federative a, dhe këtu jetojnë faktikisht tre grupe, tre kombe, tre grupe etnike kryesore, flamandët, frankofonët, valonët, si i thrasim, dhe germanofonët në lindjet Belgjikës ku uh, raportet me disë nuk janë gjithë një në atë nivelin që ne mendojmë që këta një vropë përëndimore i kanë kryt gjitha problemet edhe nuk mjënë më me qështjet nacionalizmet dhe qështjet të, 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 të raportove ndëretnike. Sa, sa për këtë mekanizëve të branqme, këtu besoj, senat e kryin këtë punë, dhe pëse senat, kë një parasysh e Belgika ka parlament bikameral, ka dhomën e përfajtësuzve, që që kemi në një mështet e një, po e ka edhe senatin ku uh, përfaqësohen komunitetet gjusore faktikisht ke kuotët për deputet për senator frankofon, Germanofon dhe nërlandofon, të cilët edhe shpesh her uh, propozohën, nuk, nuk zgjedhin përmes mes, nuk, nuk zgjedhin për mes direkte, por emrohen nga parlamentet respektive federative të komunitetit frances apo të komunitetit flaman, edhe aty më anë senati ka rolin e balancimit të interesave të, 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 të ndryshme të bashkësive gjusore të Belgikës. Edhepse vazhdimisht me angazhime intensive në shumë shtetet dhe në pes kontinente të botës, Arbeni i e prioritet aktiviteteve të veta në favor të lobit shqiptar në Bruxelles. A i po ashtu është ur lidese mes partive politike që përfëqëston dhe institucioneve në Bruxelles, por gjatë të rëkos është edhe në disponim të zhjurtareve tjerë shqiptar që vizitojnë Bruxellesin, si dhe mediumeve e gazetarove që vinë nga Shqipëria, Kosova e Macedonia.